vota, edhe kjo besojnë është e qartë që do numërohet aty ku ka rezidencën Shqipëri shtetasi shqiptar. Fjala bie, nëse një komshiu im në Tiranë është emigrant, aty do të numërohet vota ke qendra e votimit ku jam unë. Por, votën do ta hedhi dhe do ta mërë. Se ku do numërohet, dhe kjo është e qartë, do numërohet në KQZ, sepse nuk ka një KZZ të zë, por do numërohet në KQZ, dhe në bazë të adresave që ka në regjistrin civil, pra kur... e cila mbasi ta i deklaroj që do votoj jashtë, do t'i hiqet nga emri nga qendra votimit ku është Shqipëri, por ama do t'i numërohet vota po aty në qendër votimit. Më vjen mirë të them që këtu kemi pasur një lloj konsensusi dhe me opozitën, pra masi kemi për do debatet dhe unë besoj që jo vetëm emigrantët që nuk janë të legalizuar, po themi për shumë arsye që i dim tashmë të shqiptarëve që jetojnë jashtë, por ama që ka një adresë të saktë, sepse adresa është parakusht për këtë gjë, besoj unë do arrim në një variant të përbashkët konsensual në lidhje me këtë gjë. Dhe kjo është rëndësishme. Për listën, ka pasur diskutime, ju e keni lexuar, besoj unë, keni lexuar propozimet tona, që lidhen me Hersin. Gjithsesi, ka pasur diskutime dhe me qëllim për arritjen e konsensusit për të adresuar vendimin e gjykatës kushtetuese, por të gjitha besojnë do shkojnë drejt një formule që garanton qartë formulën që ka kushtetuta. Pra ka një po themi diskutim që ne të aplikojmë kushtetutën. Pra të aplikojmë kushtetutën duke e vendosur në mënyrën se si do bëhet në kodin zgjedhor. Shumë fakt si që thot dhe kushtetuta. Vazhdojnë negociatat edhe në këto orë. Ka mbledhje komisioni i ligjeve ku grupi politik i dialogut politik do të adresoj përfundimet që kanë pasur nga këto diskutime me shpresë me një variant konsensual majorancë opozit dhe komisionit dhe marrë shqyrtim të gjitha propozimet gjithsesi, sepse janë dhe propozime që kanë ardhur nga deputetë ndryshme dhe nga forca tjera dhe do e zaurojmë besojun gjithë diskutimet brenda komisionit ligjeve dhe qoftë e zaurojmë do të afusim në seancën e të premtes. Dhe pyetja dytë ka të bëjë me Himaren. Zotë Qyshi, pse zgjodhët Vangjel Tavon, një minoritar, kur ju bërtisni politikisht më të madhe që Bashkia e Himarës nuk është minoritare pavarësisht pretendimeve? Pse zgjodhët Vangjel Tavon, një minoritar nga Dropulli Gjirokastës dhe nuk gjetet një kandidat nga Bashkia e Himarës? Dhe pse zgjodhët Vangjel Tavon, kur ju në 2021 të kishit kundërshtar dhe vetëm pak javë më parë, ai ka qenë në SPAG për një kallëzim që ka bërë për parregullsi në procesin zgjedhor? Tani, kjo pyetje për Bledin është, po për Bledi Klosin, jo për Bledi Çurçin, se unë këtu jam në pozicionin e kryetarit grupit parlamentar dhe nuk është grupi parlamentar që e zgjedh kandidatin për në bashki apo në çdo nivel të qeverisës vendore. Kështu që ju lutem më mirë kuptoni që nuk do t'i përgjigjem kësaj pyetje. Zotë Qyshi, një këllida me më nga vizion plus, duke qënë si e një